just hit the kids. Sa do në registrova në vendin e Republikës Kosovës si deputet i zgjedhur. Mirë për mendjen e kam tek aktivistët Adeja Ripi që ndodhët në Burg, te Adeja dhe te Egzoni që bashkë me mu jemi në rrasë që dhja këta ashe 11 muaj për një vepër për cilën na jemi plotësisht pa fajshëm. Fakti që qytetarët e Kosovës mua më zgjodhën për deputet për vendit Republikës Kosovës të regon që populli Kosovës ka vendosë mos për gjesu storjeve dhe mundimeve të pavërteta të gjykatave të kapura prej klanit Kurtër, por ka vendosë mi besu të vërtetës dhe pafajsis të aktivistëve të televizijës vetë vendosje. Unë do të kujdesem në mënyrë të vendosëm dhe të pakon për që të angrizërin në mënyrë të vazhdushme për drejtësi Kosovë, që as kujtë mos i ndodhin pa drejtësit që datë ju ka ndodhë aktivistëve të televizijës vetë vendosje. Bashkë me deputetet të televizijës vetë vendosje, në mënyrë të vendosur, do të kërkojmë në vazhdimësi dhe pa kompromis drejtësi për vdekjen e Astrid Deharit, dhe nuk do të ndalemi deri sa të arritet kjo drejtësi. Faleminderit. A kamera për? Po, gjukata, dhe më thonë, e kom bëjë leje të gjukatës e përqirë të lutra për me u registru dhe për me marë pjesonë të konstituive, leja më është doa. Normalisht që të të kërkoj leje edhe për gjitha seancët tjera, për shkak se drejta e pjesmarjes në kuvend, dhe në ndohet në kushtetutën e Republikës Kosovës, e cilë e më përvendosit që të gjithi, mirë po problemin në kështë njështë atë të kemë për leje që të rrinë në kuvend. Problemi është që aktualisht 4 aktivistë të vizis e të vendosje që dhe duhet të ishë në vini, janë duke u bajt në arrest shtëpjata dhe janë një në borë, pa drejtësisht dhe pa një fajt. Ata duhet të lirohen në urgjën të shumë. Halo, fshik njëre, kanderi që. Thank you.
A po? Hai, pardon. За Нелсони ма трегуш до тијат сеонца, поваш до индекјари ни метрет нумна, беа та потон че и кан коалициони че ју и башка за кава кога альтернатива, да бе двен досе кој се нум до тија опен во, та ни куште кан на миноритетет, си повесони че дочки сеонца и трегушти. Tash deklarimet e koalicionit PAN për numrat janë deklarimet e një projektit të dështuar, tash më ende pa filluar. Unë pres që me 3 gusht, ashtu si që parashë kushtetuta dhe vendimi gjykatës kushtetuese, që të provohet me kandidatët e koalicionit PAN për kryetartë kuvendit, dhe natyrisht që është vendim unanim i koalicionit tonë, që përshin LDK Nakërën dhe NIS dhe alternativën, që absolutisht mos të votoj për kandidatin Kadri Veseli të këti koalicioni, në qofë se a i do të kandidat, dhe po ashtu që asë një vot e koalicionit tonë mos të shkoj për kandidatin për kryeministër apo për qeverinë e koalicionit PAN. Në momentin që dështon qeveria PAN, natyrisht që tashmë ka përpjekje intenzive që të arrijet një marrëveshje në mes të LDK-s dhe vetëvendosjes për bashkëqeverisje, edhe pse ande jemi në fazën e hershme të ndërtimit të programit qeverisës, megjithatë jam optimiste që do të kemi mundësi që ti ofrojmë Kosovës një qeverisje stabile, e cila ka 61 deputet shqiptar së paku, duke numruar këtu vetëm koalicionin tonë dhe vetëvendosjen, dhe po ashtu pakicat të cila duhet të përfshihen në bas të kushtetutës. Por ka deklarimet të deputetve, sa do që ku pas kove po i ndryshojnë ato, me gjitha të kanë dhënë se do të avotojnë, në cilin dhe shqiptar që do të dalë të kryetarë dhe të kryeministër, mund të ndodhë kjo, dhe tani deklarimet tua... Për mua, këto janë për momentin vetëm para gjykime. Unë do të mund të komentoj votat e deputetve të koalicionit tonë vetëm pas datës 3 gusht, sepse qka do që mund të interpretojmë tani deklaratat që janë dhëmë para jush, apo deklaratat që bëhen në përmjet postimeve në Facebook, vetëm mund të kryojnë keq interpretimet, të cilat fatkeqësisht koalicioni PAN po i shfrytëzon për të kryuar një loj klimet të kontrabandimit të deputetve, cila vetëm e devalvon dhe dëmton demokracin, dhe unë natyrisht nuk dua që të kontriboj në një situatë të tilë. Unë do të pres dhe kam besim të plot në deputetet e koalicionit tonë, që ata do të votojnë duke respektuar vullnetin e votuesve. Kjo për mua është me esencialia dhe vetëmja që është e shendë, dhe të cilën edhe unë si deputete natyrisht do të respektoj. Votuesi i LDK-s ka votuar që PDK-n të alërë në opozit, dhe se cili deputet i LDK-s e ka këtë obligim parsor. A besoni që të Udo Rogova do të jepë votën Zotit Haradinaj me që pas një takimi që ka pas Haradinaj tha që ka marrë mbështetjen e familjes Rogova? Unë besoj që do të flasë, si që thash, për votën e se cili deputet vetëm pas seancës së 3 gushtit. Për momentin nuk kam asë një arsye të vetme që të paragjykoj, apo të kontriboj në keq interpretimet që po bëhen me qëllim që të ndihmojnë koalicionit PAN. Zonja Rugova ka thënë që do të votoj ashtu si që vendosë grupi parlamentar i LDK-s. Ajo ka qenë prezente në takimit e grupit ton parlamentar, ku unanimisht është vendosur që koalicionit PAN mos të jepet asë një vot. Që të mos blokoj. Kjo është krejtësisht normale, por votën e saj e ka sqaruar që do të japë në përputhje të plot me qëndrimet e grupit parlamentar. Dhe grupi parlamentar ka vendosur, po e përsëris unanimisht, pas një zëkundër në ato takime, që votat e LDK-s, po ashtu të AKR-s dhe të alternativës, nuk i japën koalicionit PAN. Për deri sa Zoti Haradinaj është në koalicion me PDK-n, nuk mund të kërkoj vota nga ne. Në momentin që shkëputet nga ta, natyrisht që ne do të ulemi dhe të bisedojmë për mundësit e bashkëqeverisjes. Por për momentin nuk ka as mundësi diskutimi, as mundësi takimi e as mundësi bashkëqeverisje me koalicionin PAN, sepse kjo është shumë qartë në kundërshtim me vullnetin e elektoratit të LDK-s. Për momentin është herët të flitet, e tëra që mund të konfirmoj është që ka vullnet të mirë në të dyja palët,
që të arrihet një marrëveshje bashkëqeverisjes, duke supozuar që koalicioni PAN dështon të ketë numrat e nevojshëm për krimin e qeverisë, dhe ne besojmë që ata do të dështojnë. Dhe e dyta është një mision që na bashkon, një mision i përbashkët, e ajo është që PDK-n ta lëmë në opozitë, natyrisht që e kemi obligim para votuesve të anë që të kontribuojmë që ai mision të realizohet. Falënderit nga ju. Po, unë mendoj që gjithë këto ditë që kaluam prej datës certifikimit të zgjedhjeve, pra deri më 3 gusht po bën gati një muaj, pa 5 ditë prej kur janë certifikuar zgjedhjet dhe presidenti nuk thirri seancë konstitutive të Kuvendit të Kosovës. Kjo është një arsye mjaftueshme për ta kuptuar ku qëndron problemi i vërtet me koalicionin PAN. Problemi i vërtet është që nuk i kanë pas numrat. Dhe duket që sot e kësaj dite nuk i kanë. Pra vetë fakti që presidenti prej ditës së shpalljes së seancës konstitutive deri në kohën kur do të mbahet ajo janë 10 ditë, tregon që koalicioni PAN ka probleme me numrat dhe nuk do të mund të siguroj ato. Këta do të mund të siguroj numrat vetëm nëse ndonjë deputet nga këta që nuk i takojnë koalicionit PAN do të kaloj në anën e koalicionit PAN. Kjo nuk më duket realiste, por natyrisht kur nuk mund të garantojmë deri në fund për dinitetin e secilit dhe për vlerat personale të secilit. Pra i përket karakterit deputetit, i përket vetë formimit politik të deputetit, të vendos se si do t'ja bëj. Mirë po nëse e merrni konstelacionin aktual të forcave politike, koalicioni PAN absolutisht nuk mund t'a krijojë qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës. Ju mbetet të tjerëve që të provojnë ta krijojnë qeverinë e ardhshme. Vetëvendosja nuk është që në mënyrë të parësueshme ta bllokoj çfarë do procesi për zgjedhjen e institucioneve të Republikës së Kosovës. Po për neve është shumë e rëndësishme se kush do të jetë i propozuari nga ana e koalicionit PAN. Për neve kjo është esenciale. Pra emri që do të jetë i propozuar për kryetar të kuvendit. Nëse do të jetë ai i cili ka qenë deri tash, për neve është i papranueshëm. Lëviza Vetëvendosja do të votojë kundër Kadri Veselit për kryetar të kuvendit. Por ne jemi të gatshëm që të shqyrtojmë emra të tjerë, cilët do të mund të propozoheshin në rast se zoti Veseli rrëzohet gjatë votimit për kryetar të kuvendit. Zoti Veseli përbën njeriu kryesor që e ka udhëheqë këtë që quhet procesi i kapjes së shtetit.